Mirë, atëre, nga një moment, nga një rëndësi e sporteve dhe aktiviteteve në dipër, do shkojmë në një ekstremitet tjetër, në Pogradec, do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype, me nën kryetare në bashkisë së Pogradecit, zonjën Entel Gusho. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Faleminderit që na zgjuat për emisionin tuaj. Ndërkohë, zonja Gusho, ne dim, e kemi trajtuar edhe më herët, në fakt që Pogradeci tashmë zyrtarisht çel sezonin turistik ditën e shtunë. Si e keni menduar ju ditën e parë të çeljes së sezonit? A do të na sjellë në vëmendje atë se çfarë vera do të ofrojnë në Pogradec? Pogradeci të çeljes së sezonit të këtij viti ka menduar pak më ndryshe. Për të dhënë dhe një mundësi të gjitha ata që na ndjekin sot, por dhe ata që do të ndjekin ditën nesër të cilës së sezonit, një fillim të vrushëm, një fillim entuziast dhe shumë optimist për këtë sezon. Ndryshe nga herët e tjera, ne do të organizojmë një paradë në gjithë fitoren e qytetit, me pjesëmarrjen e bandës së Tiranës, Cirkut të Tiranës, me të gjitha aktorët të cilët marrin pjesë në këtë paradë, me nxënësit e shkollave, me ushtrime gjimnastikore, me një kor të nxënësve përsëri të shkollave të qytetit, por njëkohësisht të pa haruar sportet ujore, disvolej, pra aktivitetet të cilët fillojnë prej orës 10:30 nesër në mëngjes dhe të të vijojnë deri në mesnatë, shoqëruar me koncerte në të gjitha pikat më të frekuentuara të qytetarëve dhe të turistëve në Pogradec. Zonjë, përsa i përket pikërisht edhe ofertës turistike të Pogradecit, përveç liçenit, që është pjesa më e bukur që ka dhe që përfshin kjo gujë turistike, le të themi, cilat do të jenë, le të themi, asetet e reja të Pogradecit për të shpërfaqur për turistët? Por, ne kemi aty turisti për vit, një kalendar shumë të ngjeshur me aktivitete të ndryshme. Mund të them që prej ditës së anë ne fillojmë me festivalin e filmit Ballkanik, e cila më pas do të vijoj me shumë koncerte, me një koncert, një festival të jazzit, kemi maratonën e natës, maratona e cila do shtrihet prej shtatit lind deri në Qushemis, 21 km, ku do marrin pjesë të gjitha grupë moshat dhe nga të gjithë vendet që kanë dëshirë të jenë në pjesë, jo vetëm Ballkanit, por dhe nga Europa dhe më tej. Dhe pa dyshim kemi dhe një kalendar të pasur me festat të cilët ne organizojmë në të sezon. Për të rinjtë, ne kemi menduar do të ketë kampionate të ndryshme në disvolej, do të ketë kampionate në kanotaj, por sidomos të kemi përgatitur dhe një guidë shumë interesante për të rinjtë në zonat malore, në pikat më të rëndësishme të monumenteve të kulturës dhe ato natyrore, ku të rinjtë jo vetëm të njihen me to vlerat bashkisë Pogradec, por dhe të shijojnë natyrën e bukur në pjesën malore të kësaj bashkie. Mirë, zonja Gusho, përveç se ne flasim këtu për risit edhe për ato çfarë do të ofrojë Pogradeci në kuadër sezonit turistik, dim që ka një problematik tjetër dhe është ajo e krizës së çmimeve. A është reflektuar kjo në qytetin e Pogradecit, kryesisht nga strukturat akomoduese? Bashkia Pogradec ka patur kontakte të vazhdueshme me të gjithë operatorët turistik dhe mund të themi që në harmoni të gjithë operatorët kanë menduar që këtë vit të jenë po në atë standard çmime. Kjo do të jetë një pikë e fortë e turizmit në Pogradec për të patur sa më tepër turist, sa më tepër frekuentues në qytetin tonë. Pra, Pogradeci ofron të njëjta çmime në ato të vitit të kaluar, si në akomodimin e fitjes, ashtu dhe në restorant. E kuptojmë, dhe cila do të ishte ftesa juaj? Cila do të ishte ftesa juaj për gjithë ata që tashmë nuk i kanë prenotuar pushimet e tyre dhe sigurisht marrin vesh në këtë pikë të ditës si do të ketë çeljen e sezonit turistik pikërisht Pogradeci. Si cila është ftesa juaj për këta qytetar? Ne këtë vit kemi një moto pushton në fladin pogradecak. Në çfarë aspekti? Të pushtojnë jo vetëm në liçenë, të pushtojnë në aktivitetet e ndryshme në Pogradec edhe në ato gujda të cilën ne kemi përgatitur. Po njëkohësisht të bëjmë thirrje që Pogradeci ofron pikërisht çmime të ulta, një kulinari të pasur, një qytet jashtëzakonisht të pasur me aktivitete, por dhe shumë të pastër në aspektin e pastërtisë të zonave të gjelbra dhe shtimin e shumë luleve dhe trëndafilave aromatik, që se jo mund të themi do kemi një
aromaterapi në qytetin tonë. Da, do t'jetë kjo risia e cila do të tërheqë edhe vizitorët e rinj, ne edhim që në fakt po gradeci më së shumti vizitohet edhe nga shtresa e mesme, nga mosha e mesme, po themi, por të rinjt janë ata ndoshta që e kanë lënë pak më në përzjedhje më të veçantë, më pak po gradecin. Ne kemi menduar dhe për të rinjt, pikërisht për një sërë aktivitetet të cilat unë e përmenda më sipër. Por një kohësisht kalimi pandemisë dhe shtimi orareve dhe frekuentimit e lokaleve të natës, do të ketë një mundësi që të rinë të vinë, të ndjekin këngëtarë të ndryshëm, apo festivalet të ndryshme koncertore që do të organizojë po gradesi. Pra pandemia na ushi një stresin e kufizimit të orarit të frekuentimit të lokaleve në orë të zona, që të rinë që janë të mirë pritur që të frekuentojnë të lokale, të aktivitete, argëtime pa punë të cilët ne do të ofrojmë këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera. E qartë, mirë, zonja Gusho, ne ju falenderojmë shumë për këtë komunikim, ju urojmë sezon të mbarë dhe pun të mbarë. Dhe unë falenderoj dhe një kostisë, doj dhe një rëtirje e janë e pushoni në fladin po gradetar. Pa tjetër, falenderoj shumë, zonja Gusho, ditë mbarë dhe sezon të mbarë gjithashtu.